Shjeve të shtuara të shiut dhe borës gjatë javës së kaluar, Instituti Kombëtar i Shëndetësisë Publike ka përditësuar të dhënat për monitorimin e cilësisë së ujit të pijshëm në të gjithë territorin e vendit. Pas analizave të fundit mikrobiologjike në laboratoret e tyre dhe sistemet publike të ujësjellësit, në bashkëpunim me qendrat rajonale të shëndetit publik, mbetet jashtë funksionit fabrika për trajtimin e ujit në Badoc për shkak të turbullirës së lartë. Fillimisht na ju kërkojmë falje gjithë konsumatorëve tonë për shkak të reduktimeve që i patëm dhe mungesës ujit gjatë javës së kaluar, si rezultat i turbullirave të mëdha gjatë furnizimit me ujë të pijes. Dhe tashmë si rezultatin e punës të madhe nga menaxhmenti, nga punëtorët teknik dhe nga gjithë stafi jon, kemi arritur që të gjitha pompat dhe 2 fabrikat tona të jenë stabile në furnizim të ujit të pijes. Gjatë ditës, çdo 2-3 orë bëjmë analiza të vazhdueshme si drejtori teknike, po dhe si menaxhment që jemi kryu Mitrovicës, dhe në vazhdimsi kemi pa progresin e pastërtisë së ujit të pijes, mirë po dje finalisht mas rezultateve që morëm edhe nga instituti i KSHP-ja, atëherë do të thotë publikuar edhe lajmet që uji që ne furnizojmë tashmë është i pijshëm për të gjithë. Ndërkohë fabrikat e ujit në Drenas dhe Bivolak funksionojnë me kapacitet të ulët dhe sipas institutit, cilësia e ujit është brenda standardeve, kurse në fabrikat për trajtimin e ujit në Shkavaj dhe Batllav, cilësia e ujit të pijshëm është brenda standardeve të lejuara. Në rajonin e Mitrovicës, Mitrovicë, Vushtëri, Skënderaj, si dhe në komunat veriore, cilësia e ujit është brenda standardeve të lejuara. Uji brenda standardeve raportohet të jetë në rajonin e Ferizajit, Gjilanit, Pejës, Gjakovës dhe Prizrenit, Junik dhe Dragash, si dhe në qytetet Gjilan, Pej dhe Istog. Ndërkohë për nevoja teknike mbetet uji në Suarek, Hani Elezit, Malishev, Kamenic, Viti, Deçan dhe Klin.